Hasan Ramadani, 73 vjeqar. Ishte udhëheqës I luftës së pashtrikut në njësitin e shigjetave, e vetëm për të qenë pjesë e kësaj lufte, ai u kthye nga Gjermania, duke lën pas tër familjen dhe fëmijët. E që prej fytyrës, duket një njëri I mirë, por edhe atë dashës. Une quhëm Hasan Ramadani, nga fshati Zabeli I Olt. Une ku marë pjesë në këtë luftën e funit, e ku më thesë luftën në sitin e shigjeta në pashtrik. Ku më punu në dërmarjen e kekut, aty më kohë dhe si mirëmaqës. Me gruan u njoftua si shumica e të rinjëve të asaj kohe, nga mësiti, ndasëm bën, me të gjitha zakonet e asaj kohe, kishte shumë të ftuar, por edhe shpenzime. Në moshën kur jëm fejune edhe martu, o konun e, ajo e vjetra, si me mësitje në shkunun. Mësitje në ka taku, jemi takunun, kemi bisedu, e kemi pëlqy shoqishojnë edhe në fund ka orë deri te martesa. Unë jëmë pajtu që më ma gjithë edhe që tërkush, po për më po nërmi dhjeti, me pëlqy shoqishojnë. Jo krejtë, si kur ma herët që edhe pa u pohe që I kanë feju e martuë. Edhe darësëm kemi banën, kemi thirën, kemi pas këngëtarë, si gjitha detet që I kryjnë martesa, I kemi kryjnë edhe na. Qysh kanë qenë kështu të në përgjësi të organizimë, o është dorsht me shpenzushon? Atëhere, o dorsht vëlla me shpenzunun, o duhtun bukur shumë, se një dorsht më ka kushtunun, o duke mi thjetë 100-200 vete, me prej një shtonës për dorsht, me bom dreken, dorka, edhe ka pas bukur shpenzime. A që që pritë prej shoqënisë? Krejtë shokë të më kanë thonë mirë o konën kjo, krejtë kjo pregaditje që ke botë martesës, shokë të më theshin që mirë kemi da, mirë jemi nda me juve, ka shku në nivel, me muzikë, me kanë, kena pas këngëtarë, me shokë, dashamirë thirën krejtë, me qasia thirët krejtë, edhe kemi përfundunën në martesën. Në kohën e rinisë kemi kalunën bukur shumë se unë e du shumë me dalë jashtë, me kërku që thujnë me dalë, kemi dalë në përbregdeti, kemi shkunë, sërë jemi shkunën, jemi shkunën zbashkunë, 75-ën jemi martunën, nuk ka vit që si mi shkunën në deti, në pëshimore, nëllqena të shkoj shumë, në shqyp njësë këna mujtë me shkunën, e ta është ka funi, ka pleshënia, po shkojmë në Shqipni, në përbregdetit Shqipni së krejtë. A kënë dimu në punë dhe shpesë dhe a ka punu në diçka gruja I? Shoqja më ka punu në gjukatë, sekretare juridike, edhe në shumë dosene I këmë dimu në ka shpia, po ato që ka I takuin të ushqimit e këto, ajo I ka përgaditur. Po do punë nëj me fshie, diçka, po I këmë dimu në. Se o ko ngarkun edhe ajo me punë, si unë se ajo, po du di shka me ndihmu, sa kemi pos mundësin. Priardhja ti është nga fshati Zabeli Ullët I komunës së Drenasit, por me njëherë pas martesës, ai nuk e vazhdoj jetën në bashkësi më të madhe familjare. Ai së bashku me gruan, dollën të jetojnë në Prishtinë, sepse të dy punonin. Por edhe për fëmijët pas martesës, thot që duhet të veproj njëjtë, sepse kanë moshën për të vepruar si që duan ata. Na, a ditë që na martunën, mas 15 ditë se unë jëmë I komunës Drenasit, fshati Zabeli Olt, na me njëherë kemi ardhën në Prishtinë. Edhe këtu këna jetu, këtu këna punu, edhe në fund këtu këna bon shpi. Në Prishtinë, edhe këna kalunën, Deri këtu I kemi 5.000, 3 vajza 2 gjellë, krejtjën punë, vajzën e funit e kemi mas 17 vjetë,
e ka kry fakultetin e psikologjisë, ka magjistrue, tash është të edhe mësim në ABC, edhe pritet me doktoru, pregaditet edhe ka doktorata. Po gjemë të pas martesës, sa me ndonë që duhet në ndo, apo në pashgujetën me prejtë? Si mas meje, fëmijët, si të bon për martesë, me mundësi duhet me mudo, se çdo gjenerat e re i pengon pak dy vjetërës. Duhet mundo, letë jetoj jetën e vetë, letë e bënë si dënë vetë ajo jetën. Jo, na më ju përzisi kur përbara baba, s'kemi godzohë me që gruën pa 50 babën, a nonën, e tash ajo o harru. Tash duhet me leon se cili ta bëj jetën e vetë qyshdin. Po me burra që martohën ma shumë se njëherë, cilat jo në arsvet që është ty në dha, pajtohësh me ta? Nuk pajtohë me ata, po më varët se qëfar njerës gjënë si jënë, kjo martesa e tashme është pak ma, nuk më do këtë bashkë e mjesë, po kalojnë gjelë të ri shumë, ka vajzaj, nuk po martohën, qështë duhet si kur na, për para na një e kena gjithë, me qatë hokë, o vendosë dhe s'ka postë. Diferenca në mosh nuk është problem si pas ti. A i me gruan kanë vetëm 5 vite. Problem për të është po të jetë gruaja më e madhe, përshkak se çdo gjë është më e vonë, duke filluar edhe nga krijimi i familjes dhe fëmijëve. Jo, unë menoj që është bash, kjo e jonja, është bash e mirë, është 5 vjetë, sjënë të më dha. Për 10 vjetë është e kalume. Për 10 vjetë, mi pas për para, nuk o mirë. Po për ata me shku që martuam në shtanë si gruaja atyre, është disa vite më madhe se ta. A ishe pajtu edhe, a i kështë gjithë dhe ti njëjtë? Jo, ata nuk isha propozu më martunën ajo me komeri e shumë se burri. Se tash... Po më madhe? Në mosh, po edhe në mosh jo. Jo, në mosh se du të me pas me kujtutejt e krijimi i familjes, me ka shumë me vjetër s'lindin, du të bile me kanën si një moshe. Jo, ma shumë, po një moshe me qilu. Me gjërat që të rinjët po bëjnë në ditët e sotme, ai nuk pajtohet as pak. Të gjithë të rinjëve u thot që duhet të jenë më të vendosur, e të dinë se me kë do t'a kalojnë jetën, sepse më pas, fëmijët do t'i ndjekin sjelljet dhe veprimet e prindërve. Por tregon edhe moshën ideale, se kur duhet martuar. Po përësia e jam është të rritë, letelon këtë dashnin, jo kalon një mesët, mas një jave me tjetër me anej, lete përcaktuot, se pej martese dihet mas pari numër një është aty dihet fati i burrit. Nëse bjen fat duhur, s'ka sen ma mirë, se lindin edhe fëmijat pa probleme. Me marrë me probleme, e shojnë fëmija jeta me probleme, gjithë me zhuru me ato, edhe fëmija s'kanë qare dikur, pa ndikur në këtë rast, mi ga bafse, nëse me zhuru me meni. Po mosha ideale, cila më në të në gjështë? Duhet më martu? Po i mosha ideale është, pe i unë kësha thonë, pe i 24-5 vjetë, duhet më martu. Jo me që ma vonë, ta shpeqojnë 30 vjetë, 35 vjetë, atëre vinë edhe krimi i familjes me kriju thmi, vonë, se nësot është tysh është ma keqë. Tani si dy të pensionuar së bashku me gruan e ti kalojnë vërtet mirë. Të gjithë fëmijët e tyre janë të martuar dhe punojnë, kurse ata miren me punët e shtëpis, por edhe shëtitjet nuk i lën anash. Ta shkallojmë shumë mirë, as i përzi na unë në punësoj, as ojët mijat na penzionera jemi, dëtë, kallojmë mirë, i këqyru në punë të shpijës, thmija punojnë. Po me thmi? Me thmi shumë mirë i kemi, thmija i kemi jashtë, krejtjën doma zveqaveq, edhe nuk kemë kur farë problemi. Ta shë i ki thmina, folj ma lërë shumë e gruna, po me thminë? Jo, ma lirë shumë gjithë e foli me gronë, ma i lirë jo, ma e kuptujmë që qishojnë ma mire, thëmija pak, kjo generatë e reja tash, duhet me lonën, me kohë duhet me shku.
çdo sen që bën jashtë kohë është se unë e di babës ndo raste I pengojsha unë do të çekisha do të mia të melshu radije melshu zonja ne ato I pengojshin e duhet me shku me kohë që shko me kohë gabimo nuk guxojmë me shtrëngu diçka serenia sot duhet me shku me kohë me dalë dalin tash të vetë çika e djalit po dal që tash jo ne përpara s'ka guxuar me shku kërkush kërkon pa vet prind po tash janë të lirë me dal s'ka nevojë me vet ai si bëhet I vetë zoti me 20 vjet e 25 vjet aty s'ka nevojë më Në të gjitha vitet që kanë kaluar së bashku me gruan, asnjëherë nuk kanë pasur problem. Gjithmonë kanë respektuar dhe kanë dashur njëri tjetrin, prandaj edhe fëmijët janë të sjellshëm, të shkolluar, e kjo, fal prindërve të tyre. Po qure vjetet që I kena kalu, besoj bukur mirë, nuk kemi has në I sen, në I penges. Mirë kena kalu, unën e kemi krynën. Moshën tonë, kena kriju familje. A I kështë falenderu ndoshta për kujdesin edhe respektin që ka të regunda ideja? Gruja shumë mirë o sjellë me mu. Edhe ata I kemë thmin shumë sjellshëm, thmin veç pak që jenë ako jashtë me punua, I këmë leo pa shkollë, thmija denë kleo stetë, jenë konë zonë të shkeqyshëm. E madhja qika ka kriju mjekësin, të mesmen, O martu, se ka lejuaj me shku më ato tje, gjali dytë ka kryinu në mjekësin edhe aj, po na dolem jashtë e I kemi leo pa shkollë të minë, që vesh I funit, këto e kemi mas 17 vjetë e këtë vajzë. E kjo o shkollu, o kosh e shkelqyshme, po punon edhe qështu.